Etilli ishte shfaqja perverse, e organizuar nga bashkia e Tiranës, para fëmijëve të kryeqytetit pak ditë më parë, ku fëmijët u detyruan të shihnin një person që performonte i veshur si djalli me dy brirë në kokë dhe me një lakuriqësi të turpshme. Cili është qëllimi? Çfarë edukate pret të marrë një fëmijë nga një bastarditet i tillë, nga një shfaqje promovimi transgjinorëve? Dhe po, është diçka e madhe, sepse pasojat e saj dëmtojnë rënd institucionin e familjes. Në tarasën e bashkisë të Tiranës, kryerjen e një martese të jashtëligjshme. Ky është një promovim zyrtar i martesave të paligjshme që bën bashkia e Tiranës, Rindi 2 dhe qeveria rilindase Rindi 1, ku shkelet me të dyja këmbët kodi i familjes, që thot konkretisht se martesa mund të lidhet ndërmjet një burri dhe një gruaje. Jo më kot doli në pa dhe projekt ligje për surrogatin, një skandal i vërtet, duke shuar familjen dhe duke i krijuar hapësira nocioneve të prindit 1 dhe prindit 2. Ky është plani i rilindjes, që ka prioritet shpopullimin.